Po ashtu kemi rënë dakord që të fillojmë punën për të organizuar edhe një mbledhje të parë të të dyja qeverive. Qeveria e Shqipërisë dhe qeveria e Greqisë për të marrë me çështjet që kanë rëndësi për njerëzit e zakonshëm dhe që kanë rëndësi për fëmijët tanë në Shqipëri dhe në Greqi. Çështjet e patriotizmit nacional folklorik nuk janë çështje të qeverive tona. Ministër, edhe një tjetër, shumë faleminderit, me shumë respekt për angazhimin tuaj personal, me shumë respekt për gatishmërinë e kryeministrit për t'i dhënë një shtytje të re pozitive gjithë kësaj marrëdhënie dhe për t'a vënë fuqinë e qeverive tona në funksion të popujve tanë dhe kështu për të ndërtuar së bashku një të ardhme në paqe dhe në prosperitet për të gjithë. Dhe në mbyllje dëshiroj të them edhe diçka që nuk është ende një çështje që mund ta konsiderojmë të zgjidhur, por që është në një diskutim shumë pozitiv dhe që së shpejti un kam shumë besim që do të përfundoj në mënyrë pozitive, që është heqja e ligjit luftës dhe pastaj mbasi humbën detin nacional folklorik dhe të patriot do humbi dhe tokën dhe pastaj të gjejnë në ajër ndonjë çështje dhe të krijojnë një subjekt për se si Greqia po rrit emisionet e gazit në atmosferën shqiptare. Se në tokë dhe në detë, s'do kenë më çështje për të marrë.